Besonja dhe zotrinja në nëshova edhe pak më parë që do të flasim për teatrin kombëtar. Po, naturisht që kemi ftuar një prej tyre, një prej qëndrestarve, po nuk egzageroj nëse them janë herojtë e ditëve të sotëm, herojtë të qytetarisë, të qëndresës, të mbrojtjes së vlerave kulturore, të mbrojtjes së pronës publike. Më lejoni të prezantoj Andi Pepelena, aktivist Alianca Mbrojtja e Teatrit. Mirësevgjeta. Keni kallëzuar në prokurori dje nënkryetarin e bashkisë, mazniku dhe biznesmenin Fusha për faturën e udhëtimit, po jo vetëm, edhe për tentativën e vazhdueshme që kanë prej gati më shumë se një vit apo jo për prishjen e teatrit kombëtar. Tani, pyetja e parë që merr dhe mua në mendje, pse nënkryetarin dhe jo kryetarin? Te Belena. Para punës Alianca, do t'japi një mesaj të qartë, jo vetëm për mazlikun dhe Fusha, do t'japi një qartë për të ndërprej një herë një lidhje klienteliste pushtet dhe biznes. Sepse gjithë kjo qartë vicios, ku shkëmbehen favore midis atyre që janë pushtet, pushtetarë dhe biznesit ma, po bënd që gjithë ekonomia jonë të përshëndrohet në duar të pak personave dhe vendimet të merren nga një grup i okult personash. Këto lidhje të okulte midis biznesit, sidomos biznesit të madh, edhe pushteti do të marrin fund një herë një kohë. Rasti është që mazniku, nënkryetari i bashkisë, në shkelje me ligjin, sepse ligji të detyron që çdo dhuratë mbi 1000 euro duhet të deklarohet, të bëhet publike. Dhe ku ka një shkelje të haptas të ligjit, sepse ai ka shpenzuar 900 euro në ditë për 2 net, në fund deri në 800 euro. Tu kemi një shkel të hapur. Ato që janë zbuluar, të paktën. Ato që janë zbuluar, ato që janë ende. Absolutisht. Ne nuk kemi mundësinë e informacionit, kemi transparencën se çfarë ndodh me paratë publike, se si shpenzohen, por fatkeqësisht nuk e kemi, edhe pse një arsye është dhe se kryetarët e domethënë antarët e Këshillit Bashkiak të Opozitës nuk janë aty, kështu që nuk ka një kontroll nga opozita për sa i përket. Edhe ndryshimet e planit kombëtar të planit urbanistik të Tiranës, absolutisht totale mungesë informacioni total 100%. Ne flasim për planin urbanistik të Tiranës, nuk është vetëm thjesht një çështje arkitekturore, po ka të bëjë gjithë me modelin ekonomik të një qyteti, modelin ekonomik të një zhvillimi. Aty ku do ndërtohet, do ketë një efekt, një pasoj. Që kjo është një nga ato që ne kemi denoncuar prekosh, do të mungesa e komunikimit me grupet e interesit, mungesa e transparencës, mungesa e domethënë mënyrës se si shpenzohen për ato na publike, edhe është një nga që kemi denoncuar në kohë. Natyrisht nuk kemi kapacitetet që të denoncojmë për çdo paudhësi që bën pushteti, që bën bashkia, edhe pse kemi denoncuar nëpërmjet mikrofonit. Edhe pse kemi denoncuar në shesh. Çdo problem është artikuluar. Absolutisht. Kjo ka qenë gjë më e, domethënë, si thua, edhe primo shllaku intelektual i njohur e tha dje, kjo ka qenë demokraci evoluuar, por ka qenë gjë më e shëndetshme që ka ndodhur demokracisë tonë, ku janë artikuluar në shesh, në fund në shesh, në kafene, gjithë shqetësimet e qytetarëve shqiptarë. Dhe është denoncuar çdo gjë, nga afera Fusha, por dhe nga çështjet e tjera që kanë bënë me gjithçka, me ekonominë, me politikën, me drejtësinë e tyre. Së fundi pashë që kishit të dhënë në goxha rëndësi edhe shkatërimit, ndërtimit, se marrë në shfarë ndonë me parkun Rinia. Parku Rinia është një tjetër masakër miqësor që vë bë dhe urbane që vë bë Tiranës. Dhe kjo ka filluar që me parkun ku betonua parku Tiranës para 6 viteve dhe ku aty një grup protestuese, aktivistësh protestuan fuqimishëm, fuqimisht patën një përplasje fizike me policinë dhe që në atë kohë ne paralajmëruam domethënë ato që do vinte në Tiranë. Pra ai betonizim që po ndodh sot ka ndodhur ku filluar që në 6 vjet më përpara. Dhe me e njëjta gjë po ndodh me parkun Rinia. Domethënë nuk patim ndonjë ankesë nga qytetarët, të cilët e frekuentojnë parkun në mënyrë tregu, ata që qënë fëmijët e tyre, apo kafshë shtëpiake, ndërkohë një ditë për ditë e shikojmë të rrethuar, pa një tabelë, pa një projekt, duke prerë pemë, dhe kjo është barbare këtë që është barbare. Te Pelena, për t'ju rikthyer përsëri çështjes së teatrit dhe padisë që keni dërguar dje në prokurorinë e Tiranës, nuk është e para. Ka një padi tjetër që e bët për heqjen e shkronjave të teatrit kombëtar. Ka një përgjigje sot e kësaj dite? Pra keni besim që padia që keni bërë dje do të merret në konsiderat në institucioni në fjalë, apo keni për detyrën dosje?
Situacja të jetë aty nesër pas nesër. Faleminderit për pyetjen, është një pyetje që një shqetësim që ne po e ngrem vazhdimisht gjatë gjithë kohës, kemi më shumë se për disa muaj që kemi dërguar në dosjen e prokurorisë, duke qenë ka një pronancim të drejtorit të vendit kombëtar Erin Çuli dhe ai vetë pranon faktin që janë hequr nga bashkia. Pra në kundërshtim me ligjin, në shkelje me ligjin, këto gërma shkojnë të ndihmojnë nga NATO apo ose nga bashkia e Tiranës. Që e përgurje e ditë fare mirë se kush është shkaktari, kush i heqës së të e dëmëve. Asë një dhe përgjigje. Asë një dhe përgjigje. Që po i nisi me timet, po i pushoj me timet, asë gjë. Nuk është bilës, akoma nuk është caktuar prokurori i çështjes. Do të thotë, aq rëndë është këtu, sa nuk kemi, akoma nuk është vendosur kush do të prokurojë çështjet që do ta ndjeki. Domethënë, jemi në shkelje të afateve ligjore, pra nuk është kthyer ende një përgjigje, por më e rënda se nuk kemi apo nuk ka akoma prokuroria vendosur kush do të prokurojë që do ndjeki të çështjet. Ose se kanë marrë seriozisht, ose si duket janë të lyer dhe të përlyer dhe të korruptuar dhe nuk duan të vendosur ta marrin seriozisht apo jo, janë pas zbatuar ligjin. Në momentin që kanë ardhur kanë bërë padinë ka një dhe, rrugë ligjore të tjera. Janë të detyruar, nuk janë absolutisht. Vlerësimet e seriozitetit apo jo. Këtë radhë kemi besim që do ta marrin në konsiderat? Ka pritshmëri? Unë nuk mendoj se do të përgjigjem, përderisa nuk jam përgjigjur edhe në rastin e parë, nuk besoj se do të përgjigjem as në rastin e dytë. Edhe pse ka një paditje një kallëzim penal nga Partia Demokratike, por mes radion janë gjeni akoma nuk është vënë në lëvizje prokuroria për këtë gjë. Shpresoj uro që duke qenë se është një çështje shumë sensitive, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për 900 euro të shpenzuar, sepse nëse duhet të shpenzimi për hotele luksore është bën norm, por është me kompaninë që pretendon të shkojë në teatrin kombëtar. Dhe kjo është gjë më e rëndë që po ndodh në gjithë situatën. Pra, ku kemi një lidhje direkte okulte midis bashkisë, Mazniku, si sekretari i bashkisë, edhe kompanisë Fusha, i cili është kandidati pretendenti kryesor për projektin e teatrit kombëtar. Evelina, duket një armë pushimi dytë nga qeveria, kujtoj armë pushimin e parë të gjatë, atyre kur skadoi dhe ligji special, nga dhjetori në Korim, derisa erdhën dhe sulmuar pastaj në mënyrë të çuditshme as pak demokratike teatrin kombëtar, artistët, aktivistët edhe qytetarët e Tiranës, dhe i që nga çlirimi i Godinës, aty janë dhënë disa herë shfaqje, jo vetëm artistike, vazhdohet çdo mbrëmje, ju qëndroni që nga 24 më herët i kemi nisur turne, por në mënyrë më të organizuar tashmë. Pra duket që ka një armë pushim, a i drueni që dhe kjo armë pushimi i dytë do të ketë një mosfymje tjetër si që ndodhi në 24 kori, kur jemi dhe në prag të 19 shtatorit presim të shpallet fituesi. Sinqerisht nuk mendoj se është një armë pushim. Koha ka treguar që ky pushtet gjithmonë punon në një rrugos, në një heshtje, shpesh edhe për efekt moskëroj, për efektet e situatës politike ku ndodhet, sepse pritet që Shqipëria të hapë dhe negociatat në fund të tetorit, pra ka dhe një datë shumë të rëndësishme, edhe për momentin po e lënë. Ka angazhime të tjera, thonë. Ka angazhime për moskëruar dhe një impakt, një përplasje të fortë me aktivistët dhe me artistët që do dëmtonte të gjithë imazhin e procesit të hapjes së negociatave. Unë mendoj se ata lëvizin dhe nuk është na pyesin e shumë në të drejtim, ata i ndërmarrin hapat në mënyrë skuqe, në mënyrë siç ata dinë të bëjnë në mënyrën e tyre, por që nuk është se është pushim, është thjesht një moment pritje për të ndodhur diçka. Në ndjesinë që kam unë, mendoj se do të ketë një përplasje edhe në gjithë çfarë po ndodh. Pra nuk kemi akoma një informacion publik se çfarë po ndodh me këtë komision, nëse ka pas oferta apo jo. Gjithsesi ata po vazhdojnë punën përpara. Me datën 19 presim tash të gjithë se çfarë do ndodhë, do ketë një projekt fitues apo do shpall një projekt fitues të tjerë. Por që gjithë pushtetet janë angazhuar në këtë drejtim. Pra vendimin e kanë marrë. Janë 200 milion euro. Teorikisht janë 200 milion euro, mund të jenë edhe më shumë akoma. Por në këtë drejtim dhe ne nuk është se flenë në dafina.
pra jemi të përgatitur për më të keqen. Data 24 kur Rika qenë një test që bën për të pritur të parë si do reagonte do reagonin të gjithë protestuesit, si do reagonte publiku. Dhe u pa që pati një reagim fort. Një reagim fort. Natyrisht që dhe duke menduar që ishim në një muaj pushim, ku kishte pak prezencë të qytetarëve në Tiranë, sepse tani është krejt ndryshe situata dhe situata është krejt ndryshe. Kuptohet që është një tash rezistenca është mbushet më tepër se 24 orë korrik. Kjo është një mrekulli që po ndodh dhe unë them dhe ne themi që shqyqy që ndodhi data 24 korrik. Kjo ishte edhe për të na shkundur pak ne për të kuptuar që pushteti nuk është po na toleronte apo kishte bërë një pushim. Jo, thjesht ata na testuan reagimin, testuar reagimin e po përstuar. Ose po prisnin të lodheshit dhe ose po prisnin. Ose po prisnin. Absolutisht. Ka dhe zërat të tila që qërbulojnë. Ta shumë bërë e shqitet u bënd, që u bënd në fillim të... Publikisht apo jo? Po, disa dhe publikisht, disa dhe në Rogoz. Shumë që për etikun nuk do jem këtu të përmend emrat, që tyre, paka shumë i dim, ne publiku i dim, sepse kemi denoncuar. Ata që janë teatri kombëtar, janë një grup jo një grup tashmë, sepse Alajës që quhet Alianca tashmë është zgjeruar dhe ka dinamika të reja. Dhe më thonë, vetë bashkimi qytetarëve në këtë grupim ka bërë që i Alianca tashmë nuk është vetëm një grupim njerëz që 15 meta apo 20 meta, por është gjithë sheshi që quhet Alianca për ndotën të atë kontakt. Është edhe ai sotria që vjen heshtje, regulon karikët, stolat. Ai është monument. Është edhe ajo zonja që vjen në 2 të natës bën byreku petullat dhe vjen ja sjell turnin të tretë. Janë të gjithë Alianca për mbrojtje. Kjo është gjë jashtëzakonshme që po ndodh edhe në dimensionin shpirtëror dhe në dimensionin njerëzor me jo vetëm me teatrin, por me në shoqërinë shqiptare. Domethënë, tu po fillon të mbizotrojnë vlerat. Më në fund kemi njerëz të cilët kanë thyer frikën, kanë thyer heshtjen dhe po vinë të solidarizohen me teatrin në kuptimin simbolik, me artistët, por me të gjithë atë që po ndodh në gjithë. Apo ajo zonja që vjen në Shinoborin çdo mëngjes, s'doja ta harroja. Tasha. Tasha është ajo që merr turnin në orën 7, zëvendëson turnistët e natës. Tasha Çipi është personazh i njohur. Ah, okay. Një zonjë tjetër qytetare që vjen vullnetarisht. Po, po, po. Mëngjes për mëngjes dhe fshin komplet oborin e teatrit. Po, teatrit, da, kontar, kontar. Po, keni nisur intensivisht një por ne erdhi vetvetiu natyrshëm e kanë marrë qytetarët në dorë tashmë situatën, se cili bën atë që mundet të jep kontributin e vet pa pritur që të marrë urdhën nga dikë. Dina duke pastruar kontushjet e teatrit kombëtar, gati e pabesueshme të shohësh personalitete të tilla të artit shqiptar me fshesë korrent me po besoj se ne duhet pastruar po mendi është një jo vetëm se është një personalitet i artit kulturës, por edhe një njeri i cili ka përveshur mendet në Itali që në 90-të, pasi dim historinë e tij, pasi i u largua nga Shqipëria, ka punuar në fabrikë në mënyrë dinitoze, në mënyrë të ndeshme, kështu që mendi nuk ka frikë apo nuk ka turp nga puna. Kjo do të jetë çështje çdo të thotë personalitet dhe mos të bësh ti punë që është mos normale. Që puna aty është dhe knejsi një, të japësh një kontribut, të pastrosh dhe të jakthesh publikut sallën e teatrit kombëtar në mënyrë dinitoze. Dhe të ulen në karrige të pastra apo një ambient që është i respektueshëm apo dinitoz. Në këtë aspekt vlerësim maksimal, respekt maksimal për ata që më shumë bëjnë punë se sallafe. E thon kështu. Sepse ka shumë njerëz që në heshtje siç përmendet ju bëjnë një punë të jashtëzakonshme dhe po i kthejnë teatrit atë që i mungoi. Po çkurosin teatrin. Pa institucionet tona drejtuesit e institucionet tonë që nuk kanë treguar respekt për atë institucion, që kanë lënë në mërshqit fatit, u mi u bënte qef, apo pruri që të zënë kaq, dhe kjo gjithmonë në mënyrë të qëllimshme, për ta degraduar kontekstin institucion, si institucion, për e qëpërurosin dhe për e kthejmë në një salë taksisueshme dhe shumë të pranueshme për të parë shfaqet. Dhe gjë më e bukur që po ndodh me kulia kësaj, ti kthehet publiku të atë kontra në vëmjet shfaqet që në dhe, që në shumë të në rasteve kanë qenë monologje, për shkak dhe të pamundësisë financiare për të fritur trupa të mëdha, por dhe shfaqje që kanë qenë bashkore. Dhe këtu bie edhe gjithë miti që ne këtu që kemi një grupa nostalgjikësh për të vjetrën, për atë që është të madhe, për mykun e tjerë tjerë. Por aty po i afrohen artistët bashkore dhe japin mesazhin se historia e bashkore shkon perfekt në harmoni me njëra tjetrën dhe kjo është forca e jonë, forca e artit, forca e kreativitetit. Nga Europa Nostra presim lajmet mira të
se ne besojmë që po një vendim pozitiv dhe besojmë në atë që kemi ndjerë është që ka një qasje shumë pozitive nga Europa nostra për teatrin kombëtar. Jo vetëm në aspektin e godinës murave, por dhe në kualifikimin e parë jemi përfshirë apo jo? Absolutisht, është pranuar aplikimi. Është pranuar aplikimi. Aplikimi dhe mesazhet kanë qenë pozitive, po shqyrtohet me shumë seriozitet. Dua të kalendroj këtu jashtë masë dhe grupin e arkitektëve që ka bërë një punë të jashtëzakonshme për përgatitjen e dosjes. Ne vazhdojmë ende, janë ai grup të cilët më heshtje larg protagonizmit kanë bërë një punë që vërtet është një punë që mbetet dhe është e jashtëzakonshme. Bilesh që grupi arkitektësh do bëjë prezantimin dhe vlerësimin se ku është arkitekturor të Godinës, pasi sa në banë Godinë, sa i qëndron Me mjete moderne bashkohore që së është bërë kur më parë në Absolutisht Të pak të teatrit kombëtar, institucionet shqiptare nuk e kanë bërë kur një Nuk është bërë asë një analist të tjilë Pra tu kam parasysh dhe Tit Seranej, Dorin, arkitektën, Nik Merxhanin, restauratorin Që kanë hyrë në, dhe më thënë, në çdo plëm të teatrit kombëtar E njohin si shpinë e tyre tashmë Dhe është një punë që Më thonë, drejtën e ka befasuar gjithë dhe është një punë që do vlerë si model për gjithë veprat institucionet historike të venditonë në tabë. Apo Edi Dingu me ndryqimin e... Edi Dingu është pastaj një monument kulturë më vete, se për të fillojmë klasën për Edi, në besu se... Po klasën për Aleamzën të Bebena. Edi është një nga shtullat, mirë farinderi që e përmende Edi, në besu se është një nga shtullat kërësore të Aleamzës të tabë kontarë. Dhe më thonë, pa suportin teknik, logistik të tabë, po të sude këshim për ka mundet të vazhdojnë në protestin. Qoftë dhe të mikrofoni që ka nevojë të ketë apo të generatorët energji elektrike apo ndryqimi, domethënë janë të gjitha këto faktorë që e kanë bërë teatrin njësoj sikur ishte në por kemi teatrin në kohë lufte në një mënyrë, në emergjencë, por punon me kushte normale, me kushte normale. Mos harroni se 24 korrik në hoqën energjinë elektrike, ujë ndodhet si në ato rrëfimet e kruës apo rrëfimet e shkodrës së kone të tuqe. Ndërkohë që tek ndërtesa përballë pishinës punove, ku e merrni energjinë? Se tani s'punohet ma në stadion. S'punohet me më qëfar, ne. Tek godina që është përbara kishinës. Janë dy godina. Punoheshin skenografit për arturbinën, apo jo? Po. Po pra, ku e mërmin energjinë? Si punohet? Me generator kemi punohet. Energjinë kemi marrë me generatorin. Dhe falë kontributit të vetë njerëzve, të qytetarët të cilë kanë kontribuar modestisht kush ka mundur dhe kemi plotësuar shumën për të paguar karburantin për gjeneratorët. Ne merrnim nga rrjeti jashtëm fatikisht energjinë elektrike. Kisha për ju në fakt profesia për punonjës të art turbinës. A, të cilë e merrnim nga ne, pikërisht vinin aty te ne, punonin te teatri kombëtar e kanë shfrytzuar. Dhe Elena, fakti që presidenti i Republikës e ka çuar çështjen në gjykatën kushtetuese, nuk është ky një moment që do ta stoponte apo do ta bënte qeverinë një hap pas në këtë çështje? Natyrisht, teatri duhet të thonë që nuk është vetëm çështje e aktorëve, por është çështje e kushtetutës së ligjshmërisë në këtë rrugë. Fakti që pra është një test për gjithë reformën në drejtësi. Teatri tregon më së miri që reforma në drejtësi ka ngjecur dhe nuk po funksionon. Kjo është dështimi total i kësaj qeverie mbi gjithë që ka marrë përsipër. Ngjesa e gjykatës kushtetuese. Ngjesa e gjykatës dhe duket se nuk ka vullnet. Kemi patur një përgjigje. Absolutisht. Më herët. Dhe duket se nuk ka vullnet për ta ngritur gjykatën kushtetuese. Kështu që presidenti bën një lëvizje të zgjuar që e kemi përshëndetur. Dhe në një farë mënyrë duhet ta stopoj. Por me sa shohun arrogancën e kësaj qeverie nuk ndalet as para kësaj çështje. Ata kur nuk njeh dekretin e presidentit. Eksakt, eksakt. Kështu që fakti që gjykata kushtetuese po shtyhet mund të jetë një nga arsyet të cilët po duam që të mbarojë disa punë të pista dhe pastaj gjykata kushtetuese të tradhën. Te Pelina keni firmosur ju aleanca për mbrojtjen e teatrit një marrëdhënie me opozitën bashkon? Absolutisht. I mbetemi asaj të marrëveshje, ka zëra që janë pro, kundër, ka zëra që kanë qenë kritik, sepse për politizimin e çështjes. Është bumerangu qytetarëve në këtë rast, dhe unë i mirë kuptoj qytetarët, sepse shpesh kauzat
krejtësisht civile, qytetarë, si mund të jenë mbrojtja e paqeve, monumente kulturës, plane urbanistike të tjerë, do të jenë kauza thellësisht qytetare. Mirë, por në vendin tonë, duke qenë se shpesh dhe opozita është... Thellësisht qytetare, po dhe politike. Edhe politike, absolutisht. Politika... Dhe të të reagojë. Pra ka qenë një lëvizje pragmatike nga na jonë, një aleancë për hirë të kauzës. Ne, nëse të kujtohet, ne kemi bërë dhe kemi qenë marë akipi me aleancë këndë importit tjera dhe ne bëmë dhe gjithë takimet, bënim të hapura me partitë e matja, me partitë e djatha, për mos kaluar importit tjera dhe. Që edhe të pak kompleksuar, ne bëmë gjithë të marveshën në partitë kush ishte këndë importit. Po, të parë në 2003-in ne patëm një bashkëpunim me partinë socialiste për mbledhjen e firmave për referendumin. Pra ka qenë në të dyja rastet, pra në të dyja pushtetet në Fuqi. Kështu edhe në këtë rast ne bën një marrëveshje e cila shkon për të teatrit, sepse në atë marrëveshje është vendosur për mbrojtjen e teatrit kombëtar që është shumë urgjente, restaurimin në një fazë të dytë pas të shkotoj, por kemi shkuar më tej dhe kemi hedhur të gjitha artikulimet që janë bërë në atë shesh, ku shkon nga reformë kushtetuese në reformë zgjedhore, elektorale, edhe reformimin e sistemit të sigurisë të kulturës. Absolutisht. Një ligj i cili shojmë artistët kokulur dhe me mec dhe shumë e trishtueshme. Një ligj do thoja integritet që i ke adhuruar që në vegjëli dhe që sot nuk thon dy fjalë për shtëpinë e tyre të dytë. Kjo dhe keqardhje e madhe kjo te Belena. Unë mendoj se kjo vjen nga politika e gabuara që kanë ndjekur të gjithë qeveritë në këto 30 vjet. Pra politika kulturore që për ta mbajtur artin dhe kulturën të varur thellësisht nga politika, nga qeveritë. Ajo që kemi synuar dhe synojmë në reformimin e sistemit të artit dhe kulturës për të bërë institucionet e artit dhe kulturës të pavarura nga politika, që do thotë të jepet pavarësi apo autonomi vendimarrëse përsa i përket buxheteve, përsa i përket kontratave me artistët, duke bërë institucionet të artit dhe kulturës sa më të pavarur nga politika, dhe vetë artistët do fitojnë pavarësi dhe do krijojnë, do kenë edhe kurajën dhe dignitetin për të folur hapës për problemet e tyre. Pra, reforma shkon prirë drejt pavarësisë ose një autonomie të thellë vendimarrëse të institucionet të artit dhe kulturës. Këtë ndodhë në fushën e artit kulturës, por edhe në fushën arsimore, në fushën e shëndetësisë. Decentralizimi tërësisht. Edhe politika mos fusi mundet ku do dhe aty ku në këtë i takon. Mos e lejojnë. Forcimi grupeve të interesit është shumë e rëndësishme. Ne, si grupe interesi, dhe themi që janë artistët, skena pavarë kulturore, që synojnë pikërisht decentralizimin dhe një autonomi të thellë të institucionatarë të kulturës. Dhe së fund mi të Belena, sa orë ka ditë nata juaj që... 24 orë. 24 orë ka. Non-stop. Tashmë kemi hyrë në një si thua paktim dhe ajo do të vazhdojë rrugë paktim dhe kjo do të po patjetër kjo është ko zgjatja e madhe lodhe bëm vetëm por kemi gjetur si thua formulën falë mbështetjes që na kanë ofruar njerëzit e opozitës të cilët janë në shesh si ne qytetarë të thjeshtë të cilët i dhimë se teatri, për i dhimë se të historia Tiranës, i dhimë se të qytetaria, janë aty me bashkuar dhe për te i falenderojmë. Kështu që kemi gjetur mënyrën që shesh të rifreskohet me energji, me njerëz të rinj, dhe kemi bërë një ndarje detyrës të cilët për fat po funksionon. Natyrisht që në momentin që do ketë një apel qytetarëve, një thirrje për të na bashkuar, për të bërë një qendres fort, nëse për te do marrin masa. Ja, 19 shtatorit do të jemi më vigjilent, më të kujdesshëm. Absolutisht. Për postimet, njoftimet që bën Alianca për mbrojtjen e teatrit. Absolutisht. Ka një thirrje për qytetarët. Kemi një thirrje, këtë thirrje bën çdo ditë nga sheshi. Kemi filluar të jemi këto ditë më aktiv në mediat, në ato media që janë të pavarura, që janë media jo të kapur nga pushteti. Po shikoja dhe pash vetëm 3 mikrofon te Belena, shumë e trishtueshme. Kur ishte prokuroria e Tiranës, ishin vetëm 3 mikrofon. Po pa ne tashmë dje ka pasuruar dje, edhe ditët e tjera xhanon. Po kjo është një nga problemet më të mëdha të demokracisë, ajo që do të jetë media, pra që do të jetë pushteti kadri i cili frenon arrogancën e pushtetit, nuk po e bën detyrën rolin e vet. Dhe kjo kuptohet për disa shkëmbime favore që kanë pronarët e medjave me pushtetin. Që ne për fat mirë kemi media sociale të cilat po funksionojnë për bukurinë,
Dhe këtu na mbështesin jo vetëm shqiptarët që janë në Shqipëri, por edhe shqiptarët që janë jashtë, ato mediat si juaja apo Fox News apo Sri.net apo tare të tjera të pavarura. Dhe kemi shpërndarë në mënyrë kapilare informacionin dhe mesazhin. Për faqen e zezë të atyre medjave të cilët nuk përcjellin zërin qytetar dhe edhe do jetë një ditë, do vi dita që këto media do japin llogaritë për dëmet që i kanë bërë demokracisë, i kanë bërë të gjithë kaosit qytetarisë në këtë vend. Demokracisë me gjitha. Ne jemi këtu në një situatë për shpëtuar demokracinë, për shpëtuar republikën, pra republika ka rënë sepse ka rënë institucionet, për ka rënë dhe demokracia në një vendon, sepse zdoj qytetarë po mbutet, çdo ditë, po edhe qytetarët u shtrohet presion nga gjitha anët, dhe për këtë falenderojmë të gjitha ta qytetarë, edhe disa janë që punojnë në shtetë, në institucionet shtetërore, që vinë aty, edhe pa me kurajo dhe dignitet. Është një betejë e ashpër, kemi të bëjmë me propagandën. Kamera si fshihen, kamera si fshihen. Në këto raste, ne një pjesë të tyre sugjerojmë që të bëjnë tunin e natës. Por kjo është e vërteta. Shqipëria, për fat të keq, modeli ekonomik që është ndërtuar në Shqipëri është i tillë ku pjesa më e madhe e njerëzve punësohen në shtet. Se kemi një sektor privat jo të zhvilluar dhe i kapur, si thua, me 4-5 njerëz, një i quajmë oligarkët tashmë, që është një fenomen shumë negativ. Edhe sektori privat që do të jetë mundësi njerëzve të ishin më të lirë, më të pavarur nga pikërisht nga politika, i ka prangosur. Që kjo është një luftë betejë e madhe për një model të ri ekonomik që do të fillojë me çlirimin e teatrit, por edhe në teatr të gjitha kazat që ndodhin sot në Shqipëri. Andi Deperina, mirënjohës Aleancës për mbrojtjen e teatrit për gjithçka apo po. Falenderojmë juve për mbështetjen. Falenderojmë gjithë qytetarët mbi gjitha, sepse pa ata dhe kjo kazë do kishte rënë në kokë. Kështu që në Aleancë jemi të gjithë ju si media që na keni mbështetur gjithkohë, qytetarët e thjeshtë, dhe kjo është përfitojnë nga asë të i bëja apel gjithë qytetarëve shqiptarë që këto ditë do ketë zhvillime të rëndësishme përse për këtë teatrit dhe të jemi vigilent çdo mundësi që do kemi apel, thirrje, të jemi panishëm në shesh për ta shpëtuar teatrin, për të shpëtuar dhe demokracinë tonë. Andi Deperina, falenderoj. Falenderoj juve. Ju falenderojmë dhe ju, Sonja Mezotrim, për vëmendjen e parë.